Në tenderët e kryebashkiakes Mirjana Sako, që shprej muajt prill 2020, kur u emrua kryetare, kemi konstatuar pazare të zjarta, koruptive me lëndë gjikurin. Vazhdon dashuria e fortë e vjedhjes së fondeve publike mes biznesmenit ish Hajdutit të Himarës dhe kryebashkiakes së Durrësit Mirjana Sako, Hajdutes së Rilindjes, nëpërmjet shpërfjelljes së ofertave të ulta në tendera. Vjedhja e fundit me vlerë 200 milion lek është publikuar më 6 mars 2023 në tenderin me objekt kontrate, rikonstruksioni i Qendrës Kulturore të Fëmijëve Durrës, një investim jashtë planifikimit buxhetor 2023. Për shkak të lidhjeve konfidenciale në pazare, kryebashkiakja Mirjana Sako ia dha këtë tender Hajdutit me tre emra: Florence, Lorenz e Lenz Gjikuria, të firmës Gjikuria SHPK, kallëzuar në prokurorinë e Vlorës e në SPAK për grabitje tokash në Himar. Mirjana Sako, fondi limit për rikonstruksionin e Qendrës Kulturore të Fëmijëve në Durrës, e caktoi afro 1.3 miliard lek me TVSH, ndërsa Lenz Gjikurisë ja ka dhënë me vlerë kontrate 1 miliard e 230 milion lek. Por përveç vlerës së lartë të kontratës, kryebashkiakja Sako i ka vjedhur taksa paguesve të Durrësit edhe 200 milion lek me TVSH, duke shpallur fituese ofertën më të lartë që paraqiti Lenci i firmës Gjikuria SHPK. Më konkretisht, në tender u paraqitën 8 kompani, një prej të cilave e futur nga Lenci me ofertë 0 lek, ndërsa 7 të tjerat me oferta 10 deri në 15% më të ulta. Por kryebashkiakja Sako shpalli fituese firmën Gjikuria SHPK me ofertë 200 milion lek më të lartë. Në njoftimin e fituesit më 6 mars, Bashkia e Durrësit thotë se u pranua oferta më e ulët e me kushte më të mira teknike, por realisht është oferta më e lartë me vlerësa 10 banesa sociale, ndërsa të vetmin kusht teknik që plotësoi firma e Gjikuria ishte çeku që dha. Nuk e dim nëse këto 200 milion i ka ndar Bashk apo Mirjana Sako i ka futur në xhepin e saj, ose do t'i përdor për blerje votash më 14 maj, siç veproi në zgjedhjet e 6 marsit 2022, por kemi konstatuar që në tenderet e saj qysh prej muajit prill 2020, kur u emrua kryetare, kemi konstatuar pazare të zjarta, korruptive, si ky me Lencin e Gjikurisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.